është rezultat shumë që bie në sy, domethënë si shumë larg atij që perceptojmë. Por kujtoj që edhe surpriz në këndvështrimin tënd? Surpriz. Nuk mendoj që do kishte këtë ndryshim nga shkurti, se mendoj se nuk shoh një ngjarje që ta krijoj. Edhe nëse do referoheshim skandalit me Gunnigal, intervista tuaja janë mbyllur në datën 6, kështu që ajo është brenda si ngjarje, kështu që nuk më duket se nuk e ka afektuar. I bie të ketë marrë pozitivitet nga ajo. Mundet të ketë marrë pozitivitet. Shoh një gjë që ka një rritje nga ata që kanë qenë votues të PD-s që mbështesin, pra nga 9.3% në 18.3% i mbështesin Partinë Socialiste, sepse ka përputhje të plot midis mbështetjes Partinë Socialiste, ajo e dyta. mund të jetë 9% më shumë dhe mund të jetë një lloj dëshpërimi i opozitarëve me veten e vet, dhe që ai ka punë të mirë. Do të thonë është një është shtuar pëlqimi i demokratëve për Ramën dhe për PS-n në një muaj. Kështu rezulton. Pa. Këtu nga dhënat tuaja. Pse mund të jetë kjo? Shpeshherë në dëshpërim që të ndodh brenda krahut tënd politik, është psikologjike, ai tjetri duket sikur i ka punë të mirë, do thua ai po i bën mirë punën, se pranueshmëria nuk është që jam dakord me të. Pranueshmëria është që ai është në rregull, ky tjetri ose s'është në rregull. Pra e pëlqej ose s'e pëlqej, e pranoj ose s'e pranoj. Ka mendim pozitiv apo negativ? Rritja e pranueshmërisë mes votuesve të PD-s, për mua vjen si rezultat i dëshpërimit të demokratët kanë me partinë e tyre. Mendoj, ky është një shpjegim. Pjesa tjetër është që diku gjithkund rreshtohen më fort, edhe brenda votuesve të Partisë Socialiste. Edhe, po, siç ndodhen me tjerë. Në kampus sa më shumë afrohen datën e zgjedhjeve. Nuk dalloj dot tret, nëse me Gunnigal ka funksionuar pozitivisht, do më duket e çuditshme, por këto janë matje që Rama i bën vetë.